Kryeministrat Zoran Zaev dhe Edi Rama shprehen zhgënjimin për vendimin e BE-s për të mos dhënë datë për nisjen e negociatave të antarësimit. Partitë politike kanë parafruar qëndrime rreth arritjes së marrëveshjes për ndryshimet në kodin zgjedhor. Së shpejti do të përfundojnë protokollet për kthimin e nxënësve në bankat shkollore dhe fillimin e vitit shkollor me prezencë fizike. Pritën temperaturat tropikale pas valës së të nxehtit, sindikata kërkon masa mbrojtje për jetën e punëtorëve. Shikues të nderuar, përshëndetje, jeni me lajmet në televizionin Shenja. Kryeministrat Zoran Zaev dhe Edi Rama kanë mbajtur konferencë të përbashkët për gazetarët sot në qytetin e Shkupit, ku është mbajtur forumi ekonomik. Dy liderët të shteteve shprehen zhgënjim për vendimin e BE-s për të mos dhënë datën për nisjen e negociatave të antarësimit. Kryeministri Zoran Zaev ka rritur kritika ndaj Evropës, duke theksuar se është problemi i Brukselit që nuk arriti ta bindë një vend anëtar të saj për ta hequr bllokadën. Ndërkohë ka përsëritur kritikat e kahreshme ndaj BE-s, duke theksuar se nuk ka ndodhur asgjë tjetër përveç se Brukseli ka dështuar përsëri. Shqipëria e ka bërë zgjedhjen e saj që nga koha e Gjergj Kastriotit, për shqiptarët dielli lind aty ku perëndon. Kështu deklaroi kryeministri shqiptar Edi Rama në konferencën e përbashkët me kryeministrin e Maqedonisë Veriu Zoran Zaev pas forumit ekonomik që u mbajt në Shkup. Ata ndajnë zhgënjimin e përbashkët nga BE-ja pas vendimit të një dite më parë. Këtëherë kryeministri Zoran Zaev ishte i ashpër me kritikën ndaj Evropës. Ai edhe një herë shprehi zhgënjimin e tij nga bllokada më e re e Bullgarisë. Theksoi se problemi qëndron tek Evropa. Denes ima problem. A problemot e samata Evropska Unia. Evropa ka problem. Problemi është vetë BE-ja. Brukseli prositi që të gjendet mënyrë për të dorzuar integrimin e merituar të Ballkanit Perëndimor. Ajo që vendet antare nuk arritën ta parandalojnë bllokadën e një vendi antar. Ky është problemi i Evropës. Ndërsa kryeministri Rama drejtoi kritika të ashpra ndaj Bashkimit Evropian dhe tha se për atë nuk ka ndodhur asgjë tjetër, përveç se BE-ja ka dështuar përsëri të mbajë premtimin, të rrië angazhimin e tij dhe të jetë në qëndrimin e duhur. Bashkimi Evropian mund të caktojë detyra për integrimin, mund të caktojë afate për këto detyra, mund të caktoj data. BE-ja nuk cakton dot as vendodhjen tonë në mes të Evropës, as kulturën tonë dhe identitetin tonë europian, as ardhmen e popujve tanë si popuj europian, në familje europiane, në shtete europiane, me standarde politike, institucionale, ekonomike europiane. Shqipëria e ka bërë zgjedhjen e saj, që në kohën e Gjergj Kastriotit, dhe e ka rikonfirmuar zgjedhjen e saj, qysh në epokën e rilindjes kombëtare. Për shqiptarët, dielli lind aty ku perëndon. Dhe ardhmja jonë është aty ku Zoti na ka caktuar të kemi tokën tonë, në zemrën e Evropës. Kryeministri Rama ju drejtua Zaevit duke shpresuar që tani Bullgaria të mos u kërkoj të quhen Bullgaria perëndimore. Ndërkohë, Kryeministri Rama gjatë konferencës reagoi sepse nuk i pëlqeu përkthyesi dhe këtë ja tha publikisht Kryeministri Zaev. Translator not good, nor in Macedonia, neither in Albanian. So, anyhow. No, welcome. Edi Rama ishte pjesë e forumit ekonomik që u mbajt sot në Shkup. Zaev u shpreh se nga sot këto dy vende do të afrohen mes vete edhe më shumë. Kanë vazhduar reagimet pas vendimit për të mos dhënë datë për nisjen e negociatave për antarësim të Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë.
Në këtë frim kam folur edhe ambasadoret pjesëmarrës në forumin ekonomik që u mbajt në Shkup. Ata deklaruan se janë bërë shumë përpjekje, por angazhimet duhet që të vazhdojnë edhe më tej. Pasi që takimi një ditë më parë i Këshillit të Ministrave të BE-s nuk ishte i frytshëm për Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë, vendet i ka plotë pesimizmi. Se kanë mbetur të zhgënjur nga Bullgaria dhe BE-ja, thanë edhe ambasadorët pjesëmarrës në forumin ekonomik që u mbajt në Shkup. Euroambasadori David Gir tha se janë bërë shumë përpjekje, por angazhime duhet të vazhdojnë edhe më tej. Për shkak që çdo herë ju bëjmë thirrje qeverive që të zgjidhin problemet bilaterale, duhet të njohim edhe përpjekjet e sinqerta, të cilat u bën në periudhën e kaluar. Është bërë përparim, por puna duhet të vazhdojë sa më shpejt të jetë mundur dhe detyrimi tani duhet të kaloj udhëheqjes slovene për zgjidhjen e këtij problemi, me qëllim që të hapen bisedimet sa më shpejt që mundet. Ndërsa ambasadorja amerikane Kate Burns theksoi se kanë mbetur të zhgënjur që vendet anëtare të BE-s nuk arritën të miratojnë kurnizën negociuese për Maqedoninë e Veriut në takimin e dieshëm. Maqedonia e Veriut e tej kaloi destabilitetin politik dhe ndërmori reformat e rëndësishme demokratike, u bë partner stabil për sigurin dhe për parimin e të rajonit dhe tregoi se është e gatshme të kryej detyrat e rënda, të domosdoshme për realizim të qëllimeve strategjike. Në nënshkrimi marveshës së Prespës, antarësimi në NATO dhe hapja e rrugës drejt BE-s janë vetëm pjesë e sukseseve të rëndësishme dhe tani është koha që investimet dhe tregtia të fillojnë të sjellin benefite ekonomike nga këto fitore politike. Me rëndësi është negociatat inkuadruese me Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë të fillojnë sa më parë, porositi ambasadorja gjermane Anke Holstein. Gjermania mbetet mbështetës e fuqishme dhe do të punojë që kjo të ndodhë. Antarësimi i ardhshëm i vendeve nga Ballkani Perëndimor në BE është vizioni i Unë Përbashkët dhe interesi geostrategjik. Gjermania mbetet fuqimisht e përkushtuar në këtë qëllim. Ne të gjithë pajtohemi qartë se antarësimi në BE është një qëllim primar si për Maqedoninë e Veriut, ashtu edhe për të gjithë rajonin. Pavarësisht pengesave që shfaqen në atë rrugë, nuk duhet të dorëzohemi, tha ambasadorja britanike Rachel Galloway. Në tre vitet e kaluara, Maqedonia e Veriut është shumë e përparuar dhe duhet të vazhdoj. Vendi ka përmbushur kërkesat në lidhje me stabilitetin, reformat, marrëveshjet me Greqinë, ndërsa antarësimi në NATO është një kontribut i madh për paqen dhe stabilitetin në rajon. Ambasadori i Italis Andreas Silvesti theksoi se Roma e mbështet perspektivën evropiane të të gjitha vendeve të Ballkanit Perëndimor. Maqedonia e Veriut, tha ambasadori italian, ka bërë shumë dhe Këshilli i BE-s në mars 2020 vendosi që duhet i fillojnë negociatat e antarësimit. Për këto arsye të gjitha hapat duhet të ndërmerren brenda në lidhje me reformat. Legjislacioni duhet të harmonizohet me legjislacionin e BE-s, do të thotë agjenda e reformave duhet të vazhdojë dhe kjo mund të bëhet në nivelin rajonal. Kjo është një çësie që Italia e mbështet fuqishëm. Përndryshe në Shkup u mbajt forumi i parë ekonomik. Qëllimi i forumit, siç thuhet, është që ai të rritet në një takim të nivelit të lartë të liderëve më të fuqishëm politik lokal dhe ndërkombëtar dhe afarist në prag të sfidave të vazhdueshme me të cilat përballet Maqedonia e Veriut, por edhe rajoni më i gjerë. Ndërkohë, Eurokomisari për zgjerim dhe fqinësi, Oliver Varhej, tha se fillimi i negociatave me Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë mbetet çështje prioritare. Në lidhje me situatën me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, gjatë muajve të kaluar është bërë shumë dhe është arritur përparim i rëndësishëm. Jemi në fazën përfundimtare dhe do të vazhdojmë të punojmë nën përkryesimin sloven me BE-n për ta përfunduar këtë proces që është të mbajmë konferencat e para ndërqeveritare me Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë si çështje prioritare, kështu ka shkruar Varhej. Vazhdojmë tutje, udhëhecia slovene do të angazhohet për fillimin e bisedimeve me Maqedoninë së Veriut. Kështu tha sekretari shtetëror i Ministrisë së Punëve të Jashtme të Slovenisë, Gashner Dovzhan. A i paralajmëroi se udhëhecia slovene me BE-n në gjysmën e dytë të vitit do të fokusohet në rajonin dhe se do të bazohet në tri shtylla. Shtylla e parë, siç theksoi, do të jetë për vazhdimin e procesit të zgjerimit të BE-s, fillimin e bisedimeve mes Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë, si dhe hapjen e kapitujve të rinë me Serbinë dhe Malin e Zi. Dovzhan theksoi se presidenca portugeze ka bërë shumë dhe sa i është i bindur se Slovenia do të jetë në gjendje të kontribuojë në përmbushjen e qëllimeve, veçanërisht për hapjen e negociatave me Maqedoninë dhe shtetin e Shqipërisë.
Në ndërkohë nga koalicioni Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa kanë reaguar ashpër ndaj dështimit të radhës në procesin integrues, duke thënë se çdo gjë paska qenë gënjeshtër që nga viti 2018. Bujara Abazi, deputete nga radhët e koalicionit, tha se fotografit në aeroplan. Shpenzimet e shëtitjeve të kryeministrit e ministrave të qeverisë do të mbeten vetëm një dëshmi e mashtrimit të madh të këtij pushteti dhe shpenzime që do të duhet i paguajnë qytetarët e vendit. Ajo gjithashtu tha se e kanë cituar shumë kohë më parë se kjo qeveri as vendin nuk mund ta çojë në Europë dhe as Europën nuk mund ta sjellin këtu. Çfarë duhet të ndodhë më shumë se kaq që ministri i jeshili punëve të jashtme Bujar Osmani të pranojë se është i dështuar? Çfarë duhet të ndodhë më shumë se kjo qeveri të dërhiqet dhe të rikthehet rivlerësimit nga sovrani? Do të arsyetuan me Bulgarinë, por të gjithë ne e dim se Bashkimi Evropian nuk pranon në familjen e vet politikan e qeveri të korruptuara e të kriminalizuara. Së fundmi, vlerësimet e këtilla erdhen edhe nga Washingtoni përmes dekretit të presidentit Biden. Edhe VMRO DPMNE ka reaguar pas dështimit për të marrë datë për nisjen e negociatave me Bashkimin Evropian. Nga kjo parti thonë se Maqedonia nuk merr datë pasi në BE nuk duan të kenë punë me kriminalet e LSDM-s dhe BD-s. Maqedonia është në vendin e 111 në listën e Transparency International. Zaevi e ka betonuar shtetin në vend të parë me krim dhe korrupsion. Në BE nuk shkohet me zhvatje dhe krim. Në BE nuk duan kryeministër i cili është i amnistuar. Në BE nuk shkohet me raste të pasbardhura për krim si rasti me Den Doncevin. Gjithashtu në BE nuk kalon agenda e gjelbërt e cila i helmon qytetarët e qyteteve ku ata të gjelbërit qeverisin, siç është Kërçov, Tetov dhe Struk. Zaevi nuk mund ta dërgoj Maqedoninë në BE. Zaevi është politikan i zhytur në krim dhe korrupsion, kështu thuhet në komunikatën e VMRO DPMNE-s. Partitë politike kanë përafruar qëndrimet rreth arritjes së marrëveshjes për ndryshimet në kodin zgjedhor. Nga Ministria e Drejtësisë kanë sqaruar se sfida kryesore tashmë ka mbetur mënyra e zgjedhjes së kryetarëve të komunave, përgatitësisht nëse duhet të zgjidhen në rreth të parë ose në rreth të dytë. Grupi i punës për përgatitjen e ndryshimeve në kodin zgjedhor i formuar nga Ministria e Drejtësisë është afër arritjes së marrëveshjes. Nga Ministria e Drejtësisë kanë thënë përmian se ka mbetur edhe pak kohë pasi propozimi duhet të çohet në kuvend, ndërsa sa i përket modelit zgjedhor, sfida kryesore është mënyra e zgjedhjes së kryetarëve të komunave, përgatitësisht nëse do të zgjidhen në rreth të parë ose të dytë. Megjithatë, sipas informacioneve të partive politike për ndryshimin e mundshëm do të bisedohet në të ardhmen. Para disa muajve, Ministria e Drejtësisë formoi grup pune për përgatitjen e ndryshimeve në kodin zgjedhor, me qëllim që të përmbushen rekomandimet e OSBE-s, por edhe për të hapur diskutimi rreth çështjeve politike dhe ndryshimit të modelit zgjedhor. Sa i përket qëllimit të parë që është përmbushja rekomandimeve të OSBE-s, grupi i punës është afër arritjes së marrëveshjes. Bëhet fjalë për përmbushjen e një pjese të madhe të rekomandimeve të përfshira në raportin përfundimtar të ODIHR për zgjedhjet parlamentare në vitin 2020. Nga Ministria e Drejtësisë qeruajnë se pjesa më e madhe e pjesëmarrësve mbështesin qëndrimin se këshilltarët në komunë duhet të zgjidhen me lista të hapë. Pjesa më e madhe e ndryshimeve në kodin zgjedhor u harmonizuan me rekomandimet e OSBE-s në pjesën e kandidimit, fushës zgjedhore, financimit të fushatës zgjedhore dhe mbrojtjen e së drejtës së votës. Ndrojmë temë, policia e Tetovës ka arrestuar personin me iniciale R.M, 44 vjeçar, në ndyshim se ka kryer vepër penale mashtrim. Kundër tij është përgatitur akuzë penale e cila sot është dorëzuar tek Prokuroria Themelore Publike në Tetovë. Tetovari R.M dyshohet se në muajt janar, mars dhe prill të këtij viti, me fakte të rrëshme, ka mashtruar një person nga Ohri dhe dy shteta sërb, duke fituar në mënyrë ilegale pasurinë në vlerë prej 2210 eurove. A i përmes telefonit ose në përmjet mesajëve i është lajmruar personave të dëmtuar, 15 të afërmit të tyre kanë vdekur në aksidente trafiku dhe se në përmjet personave të tjerë duhet të udërgojnë para për transport dhe shpenzimet të tjera. Kështu thuhet në komunikatën nga Ministria e Punëve të Brendshme. Nga policia e Tetovës thuhet se personi R.M edhe në të kaluarën i është ngritur pa di penale, sepse në mënyrë të ngjashme ka kryer mashtrime dhe deri më tani ka mashtruar 40 persona nga vendi ynë, por edhe nga Kosova, Shqipëria dhe Serbia.
Kalojmë në shëndetësi. Ministria e Shëndetësisë ka njoftuar se në 24 orët e fundit, prej 2466 testimeve të bëra, 5 persona kanë rezultuar pozitiv me koronavirus. 3 prej tyre u shënuan në qytetin e Shkupit dhe nga një rast kanë në qytetin e Kumanovës dhe Tetovës. Ndërsa në periudhën e njëjtë kohore ka humbur jetën vetëm një person, 39 vjeçar, si pasojë të COVID-19, kurse janë shëruar 8 të infektuar të tjerë. Që nga shfaqja e pandemisë në vendin tonë, numri të diagnostifikuarve ka arritur në 155.625, i dëshëruarve 129.916, të vdekurve 5.478, kurse momentalisht raste aktive në Maqedoninë e Veriut janë 251, prej tyre vetëm në krye qyteti janë 92 raste aktive, kurse në më shumë se 10 komuna nuk ka asnjë rast aktiv. Ministria e Shëndetësisë së bashku me Ministrinë e Arsimit dhe Shkencës, si dhe Komisionin për Sëmundje Infektive, janë duke përpunuar protokollet për kthimin e nxënësve në bankat shkollore, si dhe fillimin e vitit shkollor me prezencë fizike. Ministri Filipçe deklaroi se me arritjen e vaksinave të mjaftueshme do të fillojë edhe imunizimi i gjithë mësimdhënësve. Se shpeti do të përfundojnë protokollat për kthimin e nxënësve në bankat shkollore dhe fillimin e vitit shkollor me prezencë fizike, kështu deklaroi ministri i Shëndetësisë Venko Filipçe, i cili tha se Ministria e Shëndetësisë së bashku me Ministrinë e Arsimit dhe Shkencës dhe Komisionin për Sëmundje Infektive janë në përpunimin e këtyre protokollave. Ndërsa shtoi se me arritjen e sasive të vaksinave do të fillojë edhe imunizimi mësimdhënësve. Protokollët i referohen asaj që fëmijët të jenë prezent 100%, pra i gjithë numri i nxënësve në përklasa, kështu po bëhet organizimi. Do të thotë, protokollët përfshin kujdes, mbajtjen e distancës, ajrosjen e klasave, mosëpërzierjen e grupeve dhe besoj se për 2 javë do të përfundohen të gjitha protokollët dhe kur do të filloj vaksinimi me sasitë e vaksinave, që do të vinë së shpejti do të vazhdoj me imunizimin e mësimdhënësve. Filipçe gjithashtu tha se ndarja e dëftesave nuk lidhet me gjendjen epidemiologjike në vend, sepse sipas tij tani është koha e mirë dhe të njëjtat mund të ndajnë edhe në oborrat e shkollës, dhe se nuk janë të ndaluara organizimet në vendet e hapura, kurse shtoi se përfaqësuesit e mash janë të vetëdijshëm se si duhet të rrjedh puna. Gjatë ditëve në vijim, temperatura pritet që të jenë mbi 35 gradë Celsius. Drejtoria e punëve hidrometeorologjike njofton se parashikohet që më nxehtë do të jetë ditën e njëjtë dhe të premtën, kur temperaturat në disa vende do të jetë më lartë se 40 gradë Celsius. Me çrras do të aktivizohet niveli i portokallt, ndërsa në disa vende edhe niveli i kuq. Drejtoria e punëve hidrometeorologjike ka njoftuar se gjatë ditëve në vijim temperatura do të jenë mbi 35 gradë Celsius, ndërsa më nxehtë do të jetë të njëjtën dhe të premten, kur temperaturat në disa vende do të tejkalojnë në 40 gradë Celsius, me çrras do të aktivizohet niveli i portokallt, ndërsa në disa vende dhe niveli i kuq nga rreziku prej temperaturave të larta. Në lidhje me temperaturat e larta që po paralajmërohen, kryqi i kuq së bashku me qytetin e Shkupit, nga sot do të fillojë me aktivitete. Ekipet mobile të përbëra nga volontër të ekipet, bashkërisht me shërbimet komunale, do të patrullojnë në Shkup dhe do të shpërndajnë ujë dhe broshura informative për qytetarët. Siç njoftojnë nga kryqi i kuq, do të angazhojnë 16 volontër të shpërndarë me 4 ekipe me 4 automjete. Duke nisur nga sot deri më 25 korrik, ekipet mobile kanë paraparë shpërndarjen e 800 shisheve me ujë ose 400 litra në ditë. Ndërkaq Agjencia për Ushqim dhe Veterinari paralajmëron se me rritjen e temperaturave rriten edhe rreziqet për helmin nga ushqime, që paraqisin rrezik potencial për shëndetin, ndërsa i bën apel qytetarëve të bëjnë zgjedhje të rregullt gjatë blerjes, të sigurohet transporti përshtatshëm dhe kushte për ruajtjen e ushqimit. Gjithashtu Agjencia për Ushqim rekomandon qytetarët të blejnë ushqim nga vende të kontrolluara, nga ku prodhuesit e posaçërisht ata që shesin mish, dhe prodhime nga kafshët të mbajnë ushqimet në vende të ftohta. Të mos blihen dhe konsumohen ushqim me paketim të dëmtuar, prodhimet të ngrira të blehen në fund, ndërsa ushqimi që prishet shpejt siç është mishi, qumështi, vezët dhe prodhime tjera, pas blerjes të mos mbahen gjatë në automjete. Të mos blihet ushqim i ngrirë që prishet shpejt dhe që mbahet jashtë frigoriferit. Në frigorifer, ushqimi të mbahet nën 5 gradë, ndërsa pemët dhe perimet duhet të lahen. Si pas agjensisë, konsumimi në për hotele duhet patur kujdes, që të jenë operatore që kujdesen për higjienën, sigurin dhe kanë reputacion të mirë, ndërsa në objektet për ushqim të shpejtë mos përdoren ketchup i majonezi, që mbahen jashtë frigoriferit. Përderisa qytetarët kanë dyshime se ushqimi nuk është i sigurt, agjensia bën apel të mos rrezikohet dhe të hidhet ushqimi.
Ndërsa lidhja e sindikateve të Maqedonisë së Veriut kërkon që qeveria të miratoj masa për mbrojtjen e shëndetit të punëtorëve dhe qytetarëve, për shkak të motit të nxehtë, kurse kërkon nga punëdhënësit të respektojnë masat për siguri dhe shëndet gjatë punës, të përjashtojnë punën në ambiente të hapura për punëtorët në pjesët më të nxehta të ditës, si dhe të sigurojnë të gjitha mjetet dhe masat për mbrojtjen e jetës dhe shëndetit të punëtorëve në këto kushte. Ata gjithashtu theksojnë se është më rëndësi të përcaktohen masa përkatëse për mbrojtjen e shëndetit dhe jetës të të rriturve, të sëmurëve kronik dhe punëtorëve shtatzëna, ndërsa nëse kjo e drejtë nuk respektohet u bën thirrje punëtorëve të raportojnë të përfaqësuesit të tyre sindikatës dhe inspektoriati shtetëror i punës. Kalojmë lajmet nga rajoni dhe bota, në ndërkohë zyrtarët britanik për zbatim të ligjit për emigrim kanë paralajmëruar se qytetarët europian do të kenë 28 ditë afat për të aplikuar që të mund të vazhdojnë të jetojnë në Mbretërinë e Bashkuar. Mediat e huaja bëjnë me dije se qeveria britanike për gjithë ato që vonojnë aplikimin do të ketë punësi që t'japin arsyetim bindës. Ndërkaq, më shumë se 5.6 milion qytetarë të zonës ekonomike europiane dhe vartësit e tyre kanë aplikuar për të qëndruar në këtë vend. Mirë po, rreth 400.000 raste tjera janë ende të pazgjidhura dhe linja qeveritare për ofrim të ndihmës është duke pranuar mira thirrje në ditë. Çështja e rregullimit të statusit për banorët e BE-s në Britani ka nisur pas referendumit për largim të këtij shteti nga bloku europian. 5 vjet më parë. Përmes këtij procesi, këtyre qytetarëve u ncohet e drejta për të banuar, udhëtuar, punuar dhe qasja në kujdes shëndetësor në Britani. Shtetasit e Polonisë dhe Rumanisë është thënë të kenë kryer më së shumti aplikime deri më tani. Gazeta më e madhe pro-demokratike në Hong Kong, Apple Daily, ka njoftuar se do të mbyllet më vonë gjatë kësa jave. Ky vendim përbën goditje të rëndë për lirinë e medjave në këtë qytet. Bordi i drejtorëve ka thënë në 23 qershor se edicionet e printuara dhe ato online nuk do të publikohen pas 26 qershorit për shkak të situatës aktuale në Hong Kong. Ky vendim vjen pas arrestimit të krye redaktorit të gazetës dhe 5 zyrtarëve tjerë ekzekutiv pas dyshimeve se ata kanë shkelur ligjin e ri për siguri kombëtare. Zyrtarët për ashtu kanë ngrirë asetet në vlerë të 2.3 milion dollarëve që kanë qenë në pronësi të kompanive të lidhura me gazetën. Pronari miliarderi gazetës dhe themeluesi Jimmy Lai është dënuar me burgim për pjesëmarrje në protestat pro-demokracisë, të cilat kanë shpërthyer në Hong Kong në vitin 2019, si dhe kanë sfiduar udhëhecin e Pekinit. Ai përballet edhe me akuzat të reja në ligjin për siguri kombëtare për fshir bashkëpunimin me shtetet e huaja. Më shumë se 100 persona janë arrestuar nën këtë ligj. Ngrohja globale mbi nivelin e përcaktuar nga marrëveshja e Parisit për klimën do të ketë edhe pasoja të pakthyeshme për njerëzimin. Me 2 gradë më shumë në vend, të 1.5 gati 420 milion persona do të përballeshin me valën e nxehtit ekstrem, si dhe 80 milion të tjerë do të kërcënoheshin nga uria. Draft raporti i grupit ndërqeveritar për ndryshimet klimatike pranë Kombeve të Bashkuara është alarmues. Ai flet për mungesa uji, eksode të mëdha, keq ushqyerje e deri në zhdukje të specieve. Jeta në tokë siç e njohim ne do të transformohet në mënyrë të pashmangshme nga ndryshimi i klimës kur fëmijët e lindur në 2021 të kenë mbushur 30 vjeç. E ndoshta e më përpara kështu paralajmërojnë të gjithë ekspertët. Cili do qoftë niveli i reduktimit të gazave shkaktare të efektit serë, ndikimi shkatrues i ngrohjes globale mbi natyren dhe njerëzimin, po shpejtohet. Kështu thuhet në raport dhe do të bëhet i prekshëm që përpara 2050-s. Jeta në tokë mund ta marrë veten nga ndryshimet e drastike të klimës duke evoluar përmes specieve të reja e duke krijuar të tjera ekosisteme, por njerëzimi jo. Raporti prej 4.000 faqesh është shumë më shqetësuese se ai më parshmi i 2014-s dhe synon të ndikojë mbi vendimet e ardhshme politike me shpresën që të ketë hapa konkret. Ishte e gjitha për këtë edicion, bashkë do të takohemi në edicionin qendror të lajmeve. Deri atëherë, mirupafshim.